Faleminderit, të nderuar kryeministra, të nderuar kolegë, memorandumi për ngritjen e një grupi të përbashkët pune për bashkim doganor është hapi par konkret në drejtim të një bashkimi pra doganor i cili konsiderohet i një interesit të lartë kombëtar. Ky memorandum definon qartë grupet punuese nga të dyja anët, të cilat do të punojnë ngushtë për të analizuar situatën, procedurat aktuale, si dhe koston e përfitimin e një bashkimi doganor. Si rrjedhoi e bashkimit doganor, dalin disa përfitime, si që janë shfrytëzimi i kohës në mënyrë më efektive për shkak të lehtësimit të procedurave dhe zvoglimit të periudhave të pritjes për maunët. Pra palët do të punojnë së bashku në hartimin e një studimi, cilin do të prezentojnë në nëntor të këti viti, pra mbledhjen e ardhshme, ndërqeveritare, dhe ky studim pritet të jetë me interes për të dy palët dhe të ofrojë një pasqyrë qartë për hapat që duhet të ndërmirren tutje për realizimin e kësaj objektive. Së fundmi më lejoni po ashtu të theksoj se të premten, pra të javës e kaluar, të dy drejtorët e përgjithshëm të doganave kanë nënshkruar po ashtu një urdhër për miratimin e protokollit për njohjen e plumçeve dhe veprimeve të përbashkëta lidhur me to, e cila është shumë e rëndësishme për zbatimin efektiv të marrëveshjes që kishim nënshkruar pra ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës së Kosovës për zbatimin e lehtësirave të ndërsjela në procedurat doganore dhe të kontrolit të hyrje daljes e maldrave, pra cila është nënshkruar dhe tashmë është në fuqi dhe po gjenë zbatim. Ju faleminderit. I nderuar zoti kryeministër Kurti, i nderuar kryeministër Rama, të nderuar kolege dhe kolegë të dy kabineteve qeveritare. Unë ju falenderoj për ftesën këtu në Prishtinë. Takimi i dy qeverive tashmë është kthyer në traditë dhe na ka mundësuar që të bashkëpunojmë më ngushtë ndërmjet njëri tjetrit me qëllim që të zgjidhim gjitha problematika, të cilat i shërbejnë dhe janë në dobi të integrimit rajonal, europian, të rritjes së shkërbimeve tregtare, të zhvillimit të bizneseve, të cilat në fund fare i shërbejnë të gjithë qytetarëve tanë. Ne kemi shumë sfida të përbashkëta, të cilat jam e bindur se do të arrijm ti te i kalojmë, dhe duat përkëzoj të dy administratat të Ministrisë së Financave të Shqipërisë dhe të Kosovës për bashkëpunimin e mirë në fushën doganore, për arritjen e firmosjes së marrëveshjes plumçave, e cila ndonëse nuk ka një vlerë të madhe ekonomike, ka një vlerë shumë të madhe për sa i përket lehtësimit të procedurave për bizneset dhe uljes së kohës së shpenzuar në dogan nga të dyja bizneset. Potenciali që ne kemi është shumë i lartë, ka ende shumë hapësira që mund të shfrytëzohen, që do të ndihmonin për të çuar shkëmbimet tregtare në nivelin e duhur. Dhe këto nuk janë fjalë klishe, këto janë realitete të nisura nga shifrat aktuale dhe nga potenciali i përbashkët për një komunikim dhe bashkëpunim më të mirë ndërmjet bizneseve të Shqipërisë dhe të Kosovës. Ne do të nënshkruam sot bashkëpunimin i cili do t'i hap rrugën bashkimit doganor, që është një fjalë bukur, po do shumë punë. Ne do të ngrejmë dy grupe teknike, të cilat do të punojnë intensivisht dhe unuroj që grupet të arrinë që për para mbledhjes ardhshme të qeverisë, në japin një dokument i cili realisht do t'a bëjtë mundur bashkimin doganor i t'i shumë pritur në dërmjet dy vëndeve tonë. Nga ana tjetër, qeveria shqiptare ka marrë angazhimin që të zeroj tarifat të cilat lidhen me procedurat doganore, me qëllim që të gjitha ato barriera tarifore në dogan dhe administrative të lehtësohen maksimalisht, si që është premtimi i dy qeverive tona, dhe uroj që tjetë një taj gjithë dhe për qeverin tuaj. Nga ana tjetër, shprej keqardhjen që sot nuk arritëm në këtë mbledhje të nënshkruani marrëveshjen për njohjen reciproke të operatorëve ekonomik të autorizuar, pasi u informova nga ministri që janë disa teknikalitete të cilat nuk e lejojnë këtë. Unë uroj gjithashtu që këto teknikalitetet mund të zgjidhen brenda dhe përpara mbledhjes së ardhshme të dy qeverive, pasi është një marrëveshje shumë e rëndësishme për bizneset më të mëdha të Shqipërisë dhe të Kosovës, të cilat do t'i lejonte që të kalonin pikat doganore pas një lloj kontrolli. Ne në takimet tona të përbashkëta dhe gjatë bashkëpunimit tonë kemi arritur shumë. Problematikat e skanimit të dy fisht, të peshimit të dy fisht tashmë nuk ekzistojnë më. Uroj që në mbledhjen e ardhshme të gjitha këto iniciativa që po ndërmarrin të bëjnë realitet dhe bizneset tona të bashkëpunojnë siç duhet pa kufi. Faleminderit.